Shënon Grani Gjakani, pse është ndeshje revjore. Knaci, po jemi drejtë tre. Knaci e di thjesht për ty. Në këtë rast ja gëzimi i tij që e na fyresh këtë ka bërë ndaj servis. Na emocionon të gjithëve, na kujton ndeshjen kush Zvicra për pakson nuk na vën ndonjë sul në zamër me golat e Grani Gjakës edhe të Gjerdan Shaqir. Dhe njerë këtu më mirë mos tenton të portieri ti zgjas të duar, sepse do të po tenton të prap ko të kishte, naturisht. Sepse kjo gjuatje mund edhe ta lëndoj, ndo një portier që nuk din ta mbroj edhe vetën.